Rritja e rasteve me COVID-19 ka detyruar autoritetet në Greqi të rivendosin në izolim total në vend. Në një dalje për mediat, kryeministri Kyriakos Mitsotakis bëri me dije se duke nisur nga kjo e shtunë dhe deri në datën 30 nëntor, vendi hyn në një bllokim kombëtar. Do të lejohet të qëndrojnë të hapura vetëm dyqanet e ushqimeve dhe farmacitë. Shkollat fillore dhe kopshtet do të vijojnë të qëndrojnë të hapura ndërsa mbyllen shkollat e mesme. Kreu i qeverisë theksoi se do të vijojë të jepet ndihma ekonomike.